doni të bëheni pjesë e ciklit të dokumentarëve Rrathe? Tashmë janë hapur aplikimet për edicionin e 4 të këtij konkursi mediatik. Për realizim videosh e dokumentarësh nga të rinj, amator apo profesionist. Një mundësi më shumë për të shprehur këndvështrimin tuaj mbi çka ju rrethon, por edhe një shans i mirë për të treguar aftësitë individuale dhe për të hyrë në botën e madhe të medias. Afati aplikimit 24 qershor 2016. Akoma nuk e aplikuar? Nxito. Ndryshe, do mbetesh i padukshëm. Për të informuar për mënyrën e aplikimit, shkruani në adresën konkurs@osfa.al ose drejtohuni te zyrat e Fondacionit Soros në Tiranë.